E pra të nderuar miq, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë lajmet më të fundit rreth Big Brother VIP Kosova. Natën e mbrëmshme, në fakt në mënyrë të çuditshme, banori që la shtëpinë e Big Brotherit ishte Toni, një banor që në fakt ka qenë i zëshëm, një banor që ka qenë dinamik, një banor që bëri rritje shikueshmërie që në momentin kur babai i tij hyri brenda shtëpisë edhe i tregoi rrugën se si duhet vepruar. Në fakt më tërhoqi vëmendjen shumë reagimi i Elionës kur i tha Tonit që i bëj të fala babit. Do me thënë momentin që e përqafoj, ky ishte një reagim shumë i çuditshëm që në fakt më ngriti shumë vëmendjen, por unë e di se në ç'kuptimi ja ka thënë Eliona, edhe pse kjo tashmë do të bëhet një dramë e madhe që Eliona provokoi Tonin, u afrua me Tonin, ajo dëshiron që të krijon lidhje dashurie, por jo. Eliona u bazua tek fakti i mirënjohjes, do me thënë duke që është një vajzë shumë mirënjohëse, shumë falenderuese, sepse baba i Tonit e ka përshëndetur atë kur ajo ka hyrë brenda, do me thënë kur ai hyri brenda në shtëpinë e Big Brotherit. Do me thënë ajo e kuptoi që babai i Tonit konsideron një respekt jashtëzakonisht të madh për Elionën dhe në momentin që u largua Toni, Eliona në atë kulturën e një vajze shqiptare me shumë respekt dhe me shumë dashuri i tha që i bëj të fala babit. Por tani dalja e Tonit nga shtëpia e Big Brotherit, që për mendimin tim ishte një dalje e papritur, unë mendoj që më para duhet të del Bia Khalifa prej shtëpisë se sa Toni, nga që Toni ishte një banor që ka dhënë lojë, që ka bërë gjëra interesante brenda asaj shtëpie, nuk është që nuk ka bërë, domethënë ka qenë personazh dinamik. Mendoj që produksioni nuk është duke i parë mirë se është duke nxjerr, sepse po i nxjerrën personazhe që kanë dinamik dhe po lër personazhe që nuk po sillin kokër klikimi, por siç duket kjo e ka prek pafund mikun e tij të afër që në fakt ka reaguar. Për disa nga komentuesit të këtij formati, ky eliminim ishte i papritur. Njëjtë beson edhe shoku i tij apo menaxheri i tij, i cili në këtë reagim të tij thot: manipulim i pastër, çdo send ka me u vërtetu. Historia po përsëritet çdo vit. Loja nuk mbaron këtu. E duket se me këtë deklaratë është pajtuar edhe Toni, i cili e ka shpërndar për mbështetësit e tij këtë qëndrim të menaxherit të tij. Do me thënë, tani loja nuk mbaron këtu. Çfarë nuk kupton? Mos vallë Toni do të ngjitet në shtëpinë e Big Brotherit dhe do të kemi një ripërsëritje të gjestit, sepse Toni në nxorën mbrëm nga shtëpia, sepse thot manipulimi i pastër dhe loja po ripërsëritet, që nuk kupton që Tonin mund ta shohim në një spektakël tjetër, se thot loja nuk mbaron këtu. Që i bie që këto të flasin me Ledion Liçon, me Big Brotherin e Shqipërisë dhe ta transferojnë Tonin atje. Më thënë është një pikpyetje shumë e madhe kjo, por që nuk pritej që Toni të largohej mbrëm nga shtëpia. Dua të marr mendimin tuaj.